përfaqësues të familjes së madhe Durazo, me origjinë nga Durrësi, kanë shkuar dhe në SBA dhe Meksi. Pinjollët e saj kanë relatuar në rrjetet sociale kërkesën për të gjetur rrënjët e kësaj familje në shekuj. Ata kanë ndërtuar dhe një video një shas festiv të një prej degëve të kësaj familje në Meksik. Një këta pinjoll ka bërë me dije se një degë e kësaj familje ndodhet në Meksik, dhe sipas historisë që i kanë treguar, ka disa breza që ata jetojnë atje. Pas një emigrimi të bërë nga 6 vëllezër dhe motra, në kohën kur Meksiko siguronte emigrantëve tokë dhe azil. Ata janë integruar në zhvillimet ekonomike të qytetit, duke u marrë me tregun ushqimor. Ata theksojnë se prej tyre një trashëgimi italiane, por megjithatë ata ndjehen krenar për këtë origjinë, por ende nuk kanë asnjë ide se si të gjurmojnë para arsit në botën e vjetër. Për historinë e kësaj familje janë shkruar disa libra. Të parët e familjes Durazo, me origjinë nga qyteti i Lashit Durrësit, kanë emigruar nga Shqipëria në shekullin e 14 dhe janë vendosur në Gjenovë, sipas studiusit të shuar Dursak Majkomzeqo. Gjatë periudhës së rilindjes europiane, Republika e Gjenovës ka qenë tepër e dëgjuar dhe është interesant fakti se që prej vitit 1573, pra në shekullin e 16, dogjët e kësaj republike janë nga familja Durazo. Sipas dokumenteve të botuara, i pari dogjë nga viti 1573 ka qenë Giacomo Durazo, poshtë të cilin e kanë pasur edhe 8 të tjerë, deri tek Gerolamo Luigi Durazo në vitin 1802. Ata kanë qenë kryet Republikës Gjenoveze, duke luajtur një rol të jashtëzakonshëm në politikën dhe historinë e saj. Po ashtu Angela Durazo shpjegon në librin e saj se prej kësaj familje të madhe, që nga shekulli 16 deri në shekullin 19, kanë dalë 16 diplomatë dhe këshilltarë, 30 senatorë, po gjithashtu dhe kardinalë si Stefano Durazo apo Marcello Durazo. Luan Rama ka shkruar se zemra dogjit të funit, Gerolamo Durazo, ruhet një urë të panteonit francez me kërkesë të Napoleon Bonaparte. Por nga pasuria madhe historike që lan pas, ku në salonet e tyre ka patur koleksione të mëdha të Van Dyckut, Rubensit, Rembrandtit, Veronezës, Caravaggios, Tintorentos, dallohet dhe një libër i art, i cili ende nuk njihet në Shqipëri, kodi ky me miniatura të mrekullueshme që ruhet sot në bibliotekën e Torinos.